Shkodra vazhdon të përfaqësohet me dinjitetin e aktivitetet ndërkombëtare të futbollit të moshave. Këtë radhë ishte skuadra 15 vjeçarëve të Don Boskos, që në turneun ndërkombëtar tradicional të zhvilluar në Potenca të Italisë, zuri vendin e dytë në këtë aktivitet. Futbollistët shkodranë të drejtuar nga trajneri Emirjon Vjerdha ishin të vetmit pjesëmarrës nga Shqipëria, duke konkurruar me mbi 10 skuadra të gjitha italiane, me rreth 250 sportistë që spikatën në fushën e lojës. Duke ndeshur në grup me ekipet të tila si Napoli, Salerno, Bari, Andria, Bova Marina, Potenca, skuadra shkodrane Don Boskos regjistroi 3 fitore dhe 3 barazime. Është viti 2 që morim pjesë në një turne në Itali që zhvillohet atje, edhe është një paraqitje e mirë skuadrës Don Boskos U15, edhe zume një vënd 2, dhe me thonë, mes disa ekipeve shupnojën si Napoli, Salerno, ja, edhe i naknoqën, me thonë, si përvasume edhe Shkodrën, për përvasume edhe Shqipnin. Ishte përvojë e bukur, jo vetëm nga ana sportive, dhe me thonë që fëmijët fatin edhe rezultatet të mira, por edhe si eksperiencë e përgjithshme, kontaktit, dhe me thonë me këtë, me botin e fëmijëve, sportisteve italian, dhe me thonë. Edhe shumë për tyre kanë pasur, kanë bërë miqësi, kanë kriju i farë kontaktit me ta, kjo ishte gjë e bukur. Fëmijët tonë ishin motivuar mirë, dhe me thonë, edhe sepse ishin ekipi më i largët që merrnin pjesë, ata pak a shumë ishin qyteti italian, dhe me thonë Salerno, Napoli, Andria. Edhe ekipi jonë gjallë shumë kuriozitet, dhe me thonë, sepse kishin idejnë se ndoshta do të kenë dhe adinë në Shqipërinë shumë atë thjeshtë, por pak nga pak pastaj filloj me në gjallë i farë interesit edhe të fëmijët e të tifozat e italianë. Ashtë një kupë që i përket të tanëve dhe nuk i përket të askujt, i përket të këtanëve në atë aspektin që e përfaqëson të tanë dhe nuk i përket të askujt, në aspektin që nuk mund ta marrin kërkush për vedi. Është flamur i cilin e morë me prinë Shkodër, deri në Durrës, e qume në Bari, e qume pastaj edhe në Salerno dhe në vendin në ku organizua edhe ndeshjet. Në çdo hap matën flamurin me vete dhe i ba me ditu në që jena shqiptar dhe se qëfar jena zotit me ba. Si pas trajnerit Vjerdha, disa nga lojtarët e kësaj skuadre morën vlerësime pozitive nga specialistët e futbolit italian për të ardhmen e karierës së tyre sportive.